Një muaj para burgim vendosi gjykata e Prishtinës për të akuzuarit e vrasjes së 30 vjeçares Liridona Murseli, krim që tronditi Kosovën. Bashorti i viktimës Naim Murseli, i cili porositi vrasjen, ekzekutori Granit Plava, si dhe Kushtrim Kokalla, bashkëpunëtor në krim, mbërritën në gjykatë nën masë të rrepta sigurie, ndërsa hyn nga dera e pasme për të shmangur përballjen me mediat. Seanca nisi rreth orës 9:30 minuta, ku ishin të pranishëm familjarët e Liridonës, të cilët dorëzuan edhe kërkesën për shfarrosjen e trupit të saj. Po, e kem bo kërkesën për shfarrosjen, kem fol me kryeprokurorin edhe prokurorin e rastit, e kem bo dhe një kërkesë me shkrim, që tash ja u dorëzoj edhe juve, medjave edhe gjithve, edhe prokurorët që ja dorëzova, që rivarrimi mendoj sa më shpejt është më lehtë për familjen tonë, edhe për gjithë ata që janë të na, sepse shumica janë në mërgim, i kanë afatin shumë caktuar në shumë shkurt, edhe ata minxhi që ka presë një rivarrim sa më shpejt, më na lecu pak a shumë edhe dhimbin edhe Liridona, mos më meritu atë vend atje ku është, po më arë në vendin e vetë. Mija nuk e kanë kuptu hala që nana ka vdek, edhe më arë të na e kanë shumë atë letë me kuptu njëherë se shka është të ndodhë. I kanë lonë të ata sepse i ka dhe thmija vlatë na imit, jënë si një generat, edhe me ta është duke ju kalu kuha pa kuptu, pa hala pa e marë mesajin. Kërkesa e familjarëve u pranua nga prokuroria, ndërsa në njoftim thuhet se rivarrimi do të bëhet ditën e hënë në fshatin e saj të lindjes. Masa e sigurisë u mbajt pa praninë e mediave. Në vendimin e saj, gjykata argumentoi se armën e krimit e siguroi vetë bashorti Liridonës, i cili ia dha ekzekutorit Granit Plava. Naim Murseli akuzohet për veprën penale vrasje rënd në bashkëpunim, Granit Plava për vrasje të rënd dhe armbajtje pa leje, ndërsa Kushtrim Kokalla për marrëveshje për të kryer vrasjen e rënd. Përpara nisjes së seancës, një grup aktivistësh protestuan duke mbajtur në duar pankarta me mbishkrimin, nuk ka paqe pas sigurinë grave. Vrasja Liridonës fillimisht u raportua si grabitje, por pak kohë më vonë u zbulua se ishte një krim i organizuar nga bashorti i saj, i cili udhëtonte në të njëjtën makinë, kur në periferi të Prishtinës, një person i maskuar u doli përpara. Naim Murseli deklaroi se mundi të dilte nga mjeti së bashku me fëmijët, po pas arrestimit të bashkëfshatarit të di Granit Plava, ky i fundit rrëfeu se kishte kryer vrasjen e Liridonës kundrejt pagesës prej 30.000 eurosh nga burri i saj. Menjëherë u vu në pranga Naim Murseli si porositës i krimit. Motivet nuk janë zbardhur ende, por dyshimet e hetuesve janë se Liridona u vra nga bashkëshorti për shkak të siguracionit të saj në Suedi.